thëtë Allahu Gjelluala, dhe Allahu është logarimarsi më i shpejti. Kur ti marrë këtë dunjo, kur ti e marrë një sandë, do me gjiku dhe do mu gutë. E gutë nga njeriut është argument për zulum. Pse po gutësh? Ka thonë për nga mbedi sallallahu aleyhi sallem, el ajele të mine shëjtan, mungu të për shëjtani. Këni pati kërë të thonë e ma shpejt, kata kata ma shpejt, ma shpejti unë nuk shoh, unë nuk shoh për mas. Pra, tani, kuptoje në kësin e njeriut të ta kuptojsh, sa është i përsos të Allahu të bare kjo e tala. Allahu thotë shpejt i krim pun. Pra në akhirat dhe zër, Allahu nuk duhet me ba polemik me robin, ka dalë se u kri, qëtë dëshmija, ledzoje etë, ledzoje etë. Andaj Ibn Abbasin kërë e kanë pyt, kërë e kanë pyt, si mundet Allahu mi ba këtë logari për një herë, dhe kjo është prejnë në kulijës, Allahu këtë njerëzit për një herë i me logari. Tu të morë tia, të morë këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe me miliarda njerëzi, dhe këtu vëzër ti blokohësh, numra do më dhonë ti të më këta lezojnë mo. Allahu gjitha këtë për një herë i me logari. Dhe ti me ndonë se vish me tia të morë, a ndërkoha të morë me tjetërin, e kështë të mëra dhe rinë fund. Tani ti kalkulatori s'punon apo? E Allahu gjelona që ka thot? Sepse s'kam nevoj me më kalzu ju mu, shka kini bo, unë e di shka kini bo. Para se me bo e di shka kini bo. Se unë e kum shkuj se kini me bo. Se e kum di se ti filanki me zetë që ta. Mare dhe zërë një shembul, nga se tham shembul i sharojnë gjëra. Por shembul, sa po gërdit me na pi dikujt i cili pi në kafe, 2 gram nuk i ka ledzue për mjekësi, edhe mundohet mi gjiku dunjajnë për shembul. I thu, më respekto mu dhe më respekto truni mos fol palidhje. Ka mjek, ka doktor, apo? Pra ti kur ja mohon dijen dikujna, i cili 30 vjet, 40 vjet ka studiu, funi funi ki studim është njerëzor. Mundet mi ahush dhe mundet mi aqëllu. Ama prap njerëzojnë, o ti njerë. Por shemë, nëse njani ja, ingjiner. A të ndërtu një shpi. 50 vjet punon me ata. Kitë dunjaja e dinë se është i diplomun për këta. Edhe ve njani, thot kitë kjo nga bim. Ma e pak ta qka, vëzër. Mos me hangë shupla, ka po. Kjo ma e pak, mi thonë, ik ma shpej pi këto. Pse, mirë vëzër, para me ndo Allahu Gjellë Gjellalu i cili asë një sen nuk i mungon për i dijes. Shka e egziston e e di. A mu në shtashtë mi thonë ti, ka da se ti në ashtë asedi këtë punë. E Allahu Gjellë dhe të kush do me donë që këtë pozicion, kemi po gjenem në përta. Se ti këshire në pozicionin tanë, fmija ti, përshimë, baba Gjellio, 3 vjetë me thonë, o babë ti kur gjozë di. Shka ndodhë, e dini ju shka ndodhë. E Allahu Gjellë dhe zërë, këto shimë pëse i bje. Andoj Kur'an Allahu surën Zumer e ka prunë, a janë barabar, njani e ka një gazdë. Arat kanë posë robë. Njani e ka një shef, një zotni, dhe tjetëri ka 5 zotni. Këto 5 zotni janë në fërka në mëzveti, kanë probleme në mëzveti. Thot këto dy robë, njani e ka një zotni, njani shumë zotni, a janë njësoj zemra të dy robëve? Njani e ka vishë një zotni, jep, urdhër të kjo i banë. Tjetëri ka 5 zotni, njani thot bane kështu, ki thot mëse banë, ki tjetëri thot jo bane. Çka ndodh ti, çka i ka 5 zotni? Huto, ç'a të baj? Ti po thu bane, ti mo kjo ndodh mes babës e nanës dhe një herë. Me bo baba e nana mos me pas një mendim, fëmia thot, ç'a të baj unë tash? Ti po më thu bane? Baba e nana, po para mendo, andaj Allahu xhelalu ala e ka pru El Fattah, El Alim. Ai zgjidh problemet dhe me dije. Andaj sa është krim dhe gjuna dhe kufër dhe domthon e lig. Ti me thonë Allahu Gjela prit të këshirë në na. Andoj, për këti kandi e lisuneti e forcon, zgudzon ti mi thonë shëriatit prit të këshiri. Se ka arbi ati cili e di mas mirti. Ka arbi ati cili si mungon diqka. Andoj edhe gjikimin akirat do tjetë shumë i shpejtë.